Pon të prizreni me shumë mund në posht i vlaznimin në gjaku, fa një finishit të furishëm dhe pasëris 11-3, duke e përmbyllur duelin me rezultat final 88-97. Në një ndeshje dramatike ku pas 30 minutave gjithçka ishte e barabartë dhe semafori tregonte 68-68, fituesi u përcaktua në çerekun final, më saktësisht në 5 minutat e fundit të ndeshjes, e cila pati një rjedhë shumë interesante. Çerekun e parë e nisën më mirë mysafirët dhe krijuan një epërsi prej 11 pikëve, megjithatë në sulmin e fundit të vllaznimit, ndërsa kishin mbetur vetëm 3 sekonda, Christopher Hortman qelloi treshe dhe zbuti disavantazhin në 23-31. Pas kësaj treshe ku qezinjë startuan mirë edhe në çerekun e dytë me një seri prej 8-1 apo në total me atë treshen e Hortmanit 11-1, e ngushtuan rezultatin në minimum 31-32. Ponte u këndell duke realizuar seri prej 8-0 për ta rikthyer epërsin prej 9 pikëve. Megjithatë, gjakuvarët luftarak të udhëhequr sërish nga snajperistët Hortman e Raci e ngushtuan epërsin në vetëm 2 pikë, 40-42, ndërsa kishin mbetur edhe 2 minuta e 37 sekonda deri në fund të pjesës. Fatkeqësisht për kuqezinjët vendor, deri në fund të kësaj pjesë loja, ata huqin të gjitha 6 gjuajtjet nga loja dhe më nuk realizuan asnjë pikë, kurse Prizrenasit me treshën e Jonesit dhe 2 pikën e Ty Nicholsit e dërguan Ponte në pushim me plus 7, 40-47. Fillimi i çerekut të tretë ishte i barabartë, megjithatë, vllaznimi fal lojës fantastike dhe bombardimeve nga Christopher Hortman fillimisht barazoi rezultatin në 65-65 dhe krejt në fund, pas kësaj treshe të katërt të sërish në këtë çerek, kompletoi serinë fenomenale prej 15-6 dhe kaloi në avantazh prej 60-65. Ndodhi kjo kur kishin mbetur edhe 1 minutë 3 sekonda deri në fund. Por, kjo e nevrikosi Arti Hajdarin dhe snajperisti Pejani Pontes që lojnë nga distanca për 3 pikë, duke barazuar çdo gjë. Në fund të 30 minutave, semafori tregonte 68-68. Me një seri prej 10-4 në fillim të çerekut vendimtar, Prizrenasit tentuan të shkëputen, por vllaznimi këmbë gulës u përgjigj përmes 2-3 pikshave të Ronkushit dhe barazoi rezultatin në 80-80. Për më tepër, pas kësaj gjuajtje të lidhur nga Castle, gjakovarët edhe kaluan në epërsi minimale prej 81-80, kur kishin mbetur edhe 5 minuta 27 sekonda lojë. Mirë po, ky ishte maksimumi i vllaznimit në këtë duel, pasi sërish Arti Hajdari me këtë gjuajtje të lirë dhe më pas edhe Urim Zenelaj me dy të tjerat nisën serinë prej 11-3 të Pontes, e cila doli të jetë goditja vendimtare dhe që u asiguroi Prizrenasve fitoren me 9 pikë përsi, 88-97. Tek Ponte Prizreni, 5 lojtarë shënuan pikë dyshifrore, ndërsa 3 prej tyre realizuan double-double. Josh Martin luajti me 18 pikë e 16 kërcime, Ty Nichols realizoi 16 pikë e 11 asistime, ndërsa MVP edicionit të kaluar të suspenduar giganti Urim Zenelaj e përmbyllin ndeshjen me 12 pikë e 11 kërcime. Megjithatë, lideri Ponte Prizreni në shënimin e pikëve ishte Arti Hajdari me 27 sësh, prej tyre 3 treshe dhe Justin Jones shtoi 14 pikë. Loja fantastike e Christopher Hortman ishte e pamjaftueshme për gjakuvarët. Amerikani të vllaznimit i munguan 3 asistime për triple-double dhe ai kontriboi me 30 pikë, 11 kërcime e 7 asistime. Me double-double, duelin e mbyllën edhe 2 amerikanë të tjerë, Kendrick Council me 19 pikë e 10 kërcime dhe Devante Jackson me 13 pikë e 10 topa të mbledhur. Nga forcat vendore tek gjakuvarët, u dallua Arion Balluku, i cili realizoi 14 pikë e 5 asistime. Të mërkurën, vllaznimi udhëton në Prizren për të takuar me bashkimin, kurse Ponte Prizreni të ajtën e pret liderin Pejën.